Sot varroset Almir Aliu, djaloshi 4-vjeçar që para disa ditëve ishte shtypur me makinë nga një qytetar i Kumanovës. Varrimi i të ndjerit bëhet në varrezat e qytetit Rrugës për në fshatin Ramanli. E atje kemi gazetarin ton Adnan Çaili, me të cilin do të lidhemi drejt për së drejti. Adnan? Po, Artan, dëgjohemi. Gjendemi pikërisht tek varrezat e qytetit të Kumanovës, ku sot fatkeqësisht po varroset voglushi 4-vjeçar, tani më i ndjeri Almir Aliu, i cili u shtyp nga makina nga një qytetar një javë më parë. Kjo erdhi si pasojë një zënke që ndodhi në mes prindërve të tij dhe disa qytetarëve të tjerë, kurse më së keqi e pësoi Almiri pafajshëm i vogël i cili sot do të varroset. Pritet pas faljes së namazit të iqindis të sjellet kufoma bashkë me një numër shumë masiv të qytetarëve ku nuk është mbajtur mend deri më tani që marrin pjesë në një varrim të tillë. Deri më tani ka shkuar informata, Artan.